INTV ju sjell atë çfarë nuk pat sot në protestën e Partisë Demokratike, ku incidentet e shoqëruan që nga fillimi e deri në fund. Kamera e INTV-s ka vëzhguar dhe ka kapur momentet më pikante të protestës. Një prej tyre është edhe bllokimi i hyrjes së parlamentit që në orët e para të mëngjesit nga efektivet e policisë. Asnjë deputet socialist nuk hyri në parlament nga dera kryesore, por nga ajo anësore për të evituar në këtë mënyrë çdo përplasje të mundshme me protestuesit. Policia kishte marrë një masë për të cilën ndoshta protestuesit nuk ishin të përgatitur. Të gjithë janë filmuar nga kamerat e policisë së shtetit. Në kordonin e parë të policisë, efektiveve të uniformave blu, ju ishte instaluar kamera në trup. Të gjithë protestuesit që kanë shkelur ligjin, nuk do të munden që të kundërshtojnë vendimin, pasi ata janë filmuar në çdo veprim të tyre. Përveç kamerave në trup, policia ka ndjekur protestuesit edhe me kamera të mëdha. Madje disa efektiv rrezikuan duke hipur lart mbi ndërtesa për të pasur një pamje edhe më të mirë për të gjithë ata që shkelën ligjin. E në fund, pas çdo proteste, ajo që mbetet pas janë pankarta të thyera, shkopinj apo flamurin të lënë në tokë, ndërsa efektivet e policisë izoluan hapësirën e përplasjes për të kryer veprimet e mëtejshme.